Presidenti i Republikës Kosovës, realisht, nuk do duhej të merrej me emra njerëzish e partish, por me data për zgjedhjet e reja në kalendarin e këtij viti. E dim që ndodhemi në betejën intenzive kundër virusit korona, dhe mbasi kjo do të mund ta shtyej ca datën e zgjedhjeve, mirë po Kushtetuta Republikës Kosovës besojmë që nuk krijon mundësi apo alternativa të tjera.